Si a bën pa u shkrydhur, ke 3 muaj pa bërë gjë, përgjigja Per e Julit ndaj Egrës. Një bisedë erotika ndodhur në këtë edicion të Big Brother VIP. Juli dhe Egra kanë folur një bisedë mes tyre në Big Brother Radio, ku kanë folur për disa tema shumë interesante, por nga krau tjetër dhe shumë të nxehta. Kurioziteti i publikut është shumë i madh nëpërmjet kësaj video të publial, mbi u sjellin përgjigjen e pikë. Ndërkohë, biseda mes tyre nuk ka ndaluar pa batuta dhe pa humor. Ju njoj me një pjesë nga biseda. Egra, o Jul, si u bën pa u shkrytur këto 3 muaj? Pra, duke në kuptuar se si ka dalë para 3 muaj marrëdhënie seksuale. Juli është prerur, katastrofë, në jetën time nuk jam i prirur dritë këtyre gjërave. Egla, nuk je shkrydhës? Juli, është prerur se nuk jam në një shkrydhës i madhë, por një shkrydhës normal, pra tradicional.